Gëvejting, qungë një menhau, të dashurmish, ja të kemi sërish të bashku në emisionin të mësojmë gjuhën kineze dhe sot kemi zgjedhur një shprehje nga libri Konceptet bazë të mendimit dhe kulturës kineze përkthyer nga sinologu Ilias Fahiu. Ni hao. Ni hao, Jerida, të falenderoj. Ky libër në fakt, i libër që unë kam për, me shumë qef, jo vetëm për faktin që nga ana gjuhësore më ka dhënë një kënaqësi të veçantë për atë larmi i shprehjes dhe frazeologjisë të kulturës dhe të mendimit filozofik kinez, gjatë përkthimit ka dhënë edhe mundësinë që unë të njihem më mirë me këtë lloj filozofie dhe mentalitetin dhe kulturën kinez. Kemi folur e kemi prezantuar, një herë përpara një shprehje nga ky libër. Ky libër pra paraqet në mënyrë të koncentruar mendimin filozofik, mënyrën e të menduarit dhe kulturën e kombit kinez. Pra që ne t'i njohim edhe më mirë. Dhe nëpërmjet këtyre shprehjeve ne njohim kemi mundësi të njohim jo vetëm kulturën kineze, por ajo që është më e rëndësishme ja ne mund të nëpërmjet këtyre shprehjeve ne mund të kuptojmë më mirë edhe Kinën e sotme. Do të thonë na lejojnë këto shprehje të kuptojmë mentalitetin, mënyrën e sjelljes të Kinës së sotme. Dhe për të kthyer pak vëmendjen do thosha unë në ato elemente bazë që ata janë bërë sot një shtet shumë i fuqishëm dhe që ndoshta duhet marrë parasysh. Asgjë, ato kanë vazhduar gjithmonë këtë mbështetjen te kultura e tyre tradicionale, pasi në kulturën tradicionale kineze qoftë midis qindra shkollave të mendimit apo në legjendat folklorike gjenden me mira historinë e shprehet pafundme të cilët kanë ndikuar mentalitetin dhe jetën e brezave të Kinës. Te cila shprehje do ndalemi sot? Sot kemi zgjedhur një shprehje që mua prapë më pëlqen shumë, është Wen Yi Cai Dao. Wen Yi Cai Dao. Që në shqip mund të thuaj shkrimet janë për të rëfyer, për të përcjell Taon. Kemi është një temë që e kemi shpjeguar përpara kur kemi folur për librin Tao Te Ching. Ky temë i referohet përcaktimit të shkollës konfuciane, për ta shpjeguar pak a shumë fillimisht si temë, mbi raportin mes shkrimeve, veprave letrare dhe ideve. Wen i referohet krimtarisë dhe veprave letrare, ndërsa Tao i referohet përmbajtjes ideore të veprës, pra ideve që ajo përçon. Në periudhën e mesme të dinastisë Tan, u parashtrua pikpamja sipas së cilës shkrimet janë për të rrëfyer të vërtetën, duke theksuar se qëllimi i krimtarit duhet të përputhet dhe promovojë vlerat klasike të dietarëve të lashësisë. Zhou Tongyi, filozof neokonfucian i dinastisë Sun, e zhvilloi më tej këtë pikpamje duke cilësuar krimtarin si promotor idesh. Ai theksonte se krimtari është mjet transporti, kurse idet janë mallra që janë ngarkuar në të. Se shkrimet nuk janë gjë tjetër veç se një mjet dhe instrument për të përhapur idet e shkollës konfuciane. Pra ky ishte një shpjegim i thjesht i frazës Wen Yi Cai Dao. Pasi është shumë e bukur edhe si koncept dhe si filozofi që si filozofi pikërisht. Kur kemi folur për librin Lao Tzu, që e përmendë pak më parë, filozofi më i famshëm antik i Kinës që ka jetuar mbi 2500 vjet përpara, kemi shpjeguar edhe Taon, konceptin bazë të këtij libri, kuptimi fillestarit të cilit i referohet rrugës, arsyes, por edhe të vërtetës, që sipas Lao Tzu nuk kupton jo vetëm rrugën e universit dhe natyrës, por edhe rrugën e kultivimit të individit me Taon, burimin e forcës lëvizëse, siç e cilëson edhe Lao Tzu, të gjithë sendeve në tokë dhe në qiell. Pse e përmenda këtë frazë që vjen nga filozofia antike? E përmenda për të thënë që rrëfimet për Kinën, historinë e Kinës, histori që kanë të bëjnë me të, përcjellin pikërisht Taon, të vërtetën. Kemi të vërtetat e historisë dhe të kulturës kineze, pra Taon e historisë dhe kulturës kineze. Kemi Taon e reformave dhe zhvillimit Kinës. Dhe të vërtetë është që lidhet. Taon e pjesëmarrjes së Kinës në qeverisjen globale dhe përpjekjet e përbashkëta për krijimin e një bote më të mirë për njerëzimin. Pra në shprehje që në duket abstrakte, Taon në vetvete e bën më të thjesht njëjën e filozofisë së zhvillimit të Kinës dhe kuptimin e Taos në vetvete. E bën dhe më të prekshme. Më të prekshme, pikrisht. Njëkohësisht ndihmon për integrimin e Kinës me botën, për të kuptuar avantazhet dhe potencialet e saj të zhvillimit. Nuk është rasti, prandaj edhe e përmenda këto, nuk është rasti që udhëheqësit kinez, drejtuesit të shtetit kinez,
kur flasim, kur rrëfejmë për vendin e tyre, kur flasim për Kinën, pra, ju referohen shpesh këtyre koncepteve bazë të mendimit dhe kulturës kineze. Pikrisht për treguar se tashmja është rënjosur tek e shkuara. Mm-hmm. Pasi duke ditur se nga vjen një vend, mund të kuptojmë se çfarë përfaqëson ai dhe çfarë synon në të ardhmen. Dhe njohjen historisë Kinës dhe kulturës së saj është shumë e rëndësishme për të kuptuar aspiratat dhe rrugën e zhvillimit të saj. Mm-hmm. Prandaj përmendet të gjitha këto për të thënë që në çdo herë kur flitet për Kinën, për rrugën e saj të zhvillimit, për kulturën e saj, për historinë e saj, për politikat e saj, çdo gjë është e lidhur me një histori të zhvillimit të Kinës dhe është e zhvilluar pikrisht kjo Tao. Cila është Tao, cila është e vërteta, cila është arsyeja, rruga e që Kina ka aplikuar këtë politikë ose ka zgjedhur këtë rrugë zhvillimi. Dhe kjo shprehje e marrë nga konceptet bazë të mendimit dhe kulturës kineze na ndihmon për të kuptuar më mirë edhe këto të qasje të Kinës. Unë ju dëgjoj duke folur, kam pasur një dashuri të veçantë për Kinën, por sa herë ju dëgjoj ju që flisni, më shtohet kjo dashuri akoma dhe më shumë. Unë uroj që e kemi përmendur edhe përpara. Uroj dhe shpresoj shumë që ti të fokusohesh edhe më tepër në drejtim jo vetëm të Kinës, por edhe të gjuhës kineze. Dhe kur ti vi fundi këtyre emisioneve, ti ndoshta mund të japësh edhe një provim në Institutin Konfuci për gjuhën kineze. Po pse jo? Dhe tani përderisa ne jemi, sot është data 29 dhe ne jemi 2 ditë para vitit të ri kinez, me 31 është nata e vitit të ri dhe me datë 1 është një shkurt është dita e parë e vitit të ri kinez, sipas kalendarit tonor, është festa më e madhe tradicionale e kinezëve në të gjithë botën. Dhe dua që ne ti bëjmë ti urojmë pra të gjithë miqtë tan kinez kudo që ndodhen si një kuajlo ose konje hao. Konjen hao. Dhe është gëzuar vitin e ri kinez. Edhe njëherë ishte Guonjen hao. Guonjen hao. Ose si njen kuajlo. Bukur. Një vit të mbar për të gjithë. Gjithashtu janë dy ngjarje në fillimin e shkurtit, me datë një tham që është viti i ri kinez, me datë 4 shkurt, pa, është çelja e lojrave olimpike dimrore të Pekinit. Dhe kjo është një ngjarje mjaft e rëndësishme për të gjithë, në radhë parë për sportistët, por edhe një festë sportive dhe për të tjerët. Edhe është aq e bukur sa kushdo përfshihet në këtë lloj ngjarje. Pikrisht, atëherë ne do ta themi edhe këtë fjalë sa i thon Peking Tun Aohui. Beijing Dong Aohui. Që është lojrat olimpike dimrore të Pekinit. Dhe viti i ri, përveç se Guonjen, i thonë edhe Qunjie. Që do thot festa e pranverës. Festa e pranverës. Ose Guonjen Jie. Po ashtu, po gjithashtu viti i ri kinez. Që mbas kalendarit tërnor. Besoj që me kaq mjaftohemi, edhe njëherë një urim për miqtë tan kinez dhe shqiptarë gjithashtu, për vitin e ri kinez, gëzuar vitin e ri kinez, Guonjen Jie, ose Si Nje Hao. Ne do të takojmë sërish javën e ardhshme.